Puna dhe energia. Forca kryen punë. Forca është një mallësi fizike e cila simbolikisht shënohet me shkronjën e madhe të shtypit F. Ndërkaq, njësia ndërkombëtare e saj është Newtoni. Në jetën e përditshme kemi shumë mënyra të paraqitjes së forcave. Ne me anë të forcave mund të zhvendosim trupa apo edhe t'i deformojmë ata. Duke zhvendosur trupin, forca kryen punë. Por pa u zhvendos trupi, ai nuk kryen punë. Pra, që të kryej një trup punë, duhet të zhvendoset, supozojmë nga pozita A në pozitën B, ndërkaq trupi nuk do të zhvendoset në qoftë se në të nuk vepron forca. Dhe do të kujtojmë disa shembuj të veprimit të forcave në jetën e përditshme. Për shembull, në figurën të cilën e kemi paraqit këtu dhe të njëjtën e keni në librin e juaj të fizikës, shohim se si djaloshi vepron me një forcë të cilën duhet të ngrit një thes në një lartësi të caktuar. Dhe në rastin e dytë, ku po i njëti djalosh shihet në figurë se tani do të ngrit dy thos në një lartësi. Dhe në të dy rastet ka vepru me një forcë që në rastin e parë themi kjo ka qenë forca F1, ndërkaq në rastin e dytë forca F2. Dhe pyetja është se në cilin rast djaloshi ka kryer punë më të madhe, a në rastin e figurës se shihet nën A apo nën B. Sigurisht se përgjigjen me leksi ju do ta jepni se në figurën nën B djaloshi ka kryer punë më të madhe dhe në atë rast edhe forcën e ka përdorë më të madhe. Që do të thotë se puna si mallësi fizike të cilën e shënojmë me shkronjën A varet nga forca që vepron në trup. Dhe puna mekanike po ashtu varet edhe nga zhvendosja që e ka bërë ajo forcë me rastin kur ajo ndikon në trup. Po cilat janë llojet e forcave të cilat vazhdimisht veprojnë në ne? Janë dy llojet të forcave të cilat vazhdimisht veprojnë në ne, e ato janë forcat e fërkimit dhe të gravitetit. Në këto figura kemi paraqit forcën e fërkimit, ku këtu shihet një trup i cili qëndron mbi një rrafsh në dysheme dhe forca e fërkimit shfaqet në mes të trupit dhe rrafshit apo dyshemes. Dhe pyetja do të jetë se kur do të kryejmë punë më shumë? Ne supozojmë se trupi ka qenë në këtë pikën këtu dhe tani kur trupin e shohim në këtë pozitë ka kryer një punë ku është zhvendos një rrugë së një. Dhe le të supozojmë se vazhdimisht kemi vepruar me forcë mbi trup dhe pas një kohe të caktuar trupin e kemi sjell në këtë pozitën këtu. Atëherë rruga apo zhvendosja e trupit nga pozita e parë deri në të fundit do të jetë një rrugë tjetër që është S2. Dhe shtrohet pyetja se në cilin rast kemi kryer punë më të madhe, kur ka qenë një rrugë e shkurt apo kur është një rrugë e gjatë. Këtu kemi pra dy rrugë, rrugën S1 dhe rrugën S2. Rruga S1 shihet se është më e shkurt se rruga S2. Forcën e gravitetit e hasim në figurën tjetër të cilin e kemi paraqit, ku këtu shohim një dinamometer apo një forcë matës i cili mban një trup dhe në të vepron forca e gravitetit e cila gjithnjë e tërheq ka si përfaqja e tokës. Dhe në bazë të këtyre shembujve të cilët i tham, vim në përfundim se puna mekanike varet nga dy mallësi fizike, nga forca dhe nga rruga. Por në çfarë raporti qëndron puna me forcën dhe në çfarë raporti qëndron puna me rrugën dhe cila është njësia ndërkombëtare e punës mekanike
cila është formula me të cilën e llogaritëm punën mekanike, do të flasim në pjesën e dytë të kësaj njësie mësimore. Po vazhdojmë me pjesën e dytë të kësaj njësie mësimore, kur forca kryen punë. Sqarojmë se forca si mallësi fizike shënohet me shkronjën F dhe njësia saj është Newtoni. Gjithashtu treguam se nëse trupi lëviz, ai do të kryej punë, dhe pa lëviz trupi nuk kryhet punë. Forcat të cilat vazhdimisht paraqiten te ne janë forca e fërkimit dhe forca gravitetit. Gjithashtu sqaruam se puna mekanike si mallësi fizike që shënohet me shkronjën e madhe të shtypit A varet nga forca dhe nga rruga. Por në çfarë raporti thamë që ndron puna mekanike me forcën? Për të sqaruar raportin e punës mekanike me forcën, i rikthehemi edhe njëherë shembullit të ngritjes së thesit që e bën djaloshi në rastin e parë dhe në rastin e dytë të ngritjes së thasve, ku kemi këtu rastin e kryerjes së një pune në figurën A dhe në figurën B. Dhe siç tham edhe në pjesën e parë, se në figurën A djaloshi shihet se ka kryer punë më të vogël në krahasim me rastin e paraqitur në figurën B, që do të thotë se forca F1 dhe forca F2 nuk janë të barabarta, por forca F1 është më vogël se sa forca F2, që do të thotë se ku forca është e vogël, edhe puna është e vogël. Ndërkaq puna do të jetë e madhe nëse forca ka qenë e madhe. Dhe nga kjo përfundojmë se raporti punës mekanike me forcën është raporti drejtë, që do të thotë se punë e madhe është kry kur është përdor forcë e madhe, dhe punë e vogël është kry kur është përdor forcë e vogël. Ndërkaq puna mekanike gjithashtu varet edhe nga rruga, dhe cili është raporti i punës mekanike me rrugën. Në qovë se i referohemi figurës në të cilën paraqitet lëvizja në trupin mbi dysheme, ku thamë se rruga së një është një rrugë e shkurt, ndërka që rruga së dë është një rrugë e gjatë. Kur kryen punë trupi më shumë? Kur ka kalu një rrugë të shkurt, apo kur ka kalu rrugë të gjatë? Trupi do të kryej punë të madhe nëse rruga është e gjatë, dhe trupi kryen punë të vogël nëse rruga është e shkurt. Edhe raporti i punës me rrugën është i drejtë. Dhe nga këto dy raporte, ne mund të arrijmë te përfundimi i formulës që themi puna mekanike është e barabartë me prodhimin e forcës dhe rrugës. Kjo është formula me të cilën llogaritet puna mekanike. Po cila është njësia ndërkombëtare punës mekanike? Formulën e përshkruajmë edhe një herë të punës mekanike, që thamë paraqet prodhimin e forcës dhe rrugës. Njësia ndërkombëtare forcës është Newtoni, ndërkaq njësia ndërkombëtare rrugës është metri. Newton herë metër është Joule. Njësia ndërkombëtare punës mekanike është Joule. Njësit Newton metër Joule kanë vlerë numerike 1, që do të thotë se para tyne mund të shkruajmë edhe vlerën 1, të cilën nuk ka nevojë ta shkruajmë gjithherë. Por tani po e shkruajmë për të lexuar këtë formulë. Puna mekanike prej një gjauli është forca prej një njëtoni që vepron në rrugën prej një metri. Pra do të përsëritim edhe njëherë leximin e kësaj formule. Puna mekanike prej një gjauli është forca që vepron mbi një trup prej një njëtoni dhe e zhvendos trupin në rrugën prej një metri. Gjithsesi se këtë formulë mund ta lexoni edhe në forma të ndryshme, janë një mënyrë tjetër e leximit. Forca që vepron mbi një trup prej një njëtoni kryen punë prej një gjauli nëse trupi zhvendoset në rrugën prej një metri. Keni edhe mënyra tjera të cilat ju mund vetë ju ushtroni që ta lexoni këtë formulë duke kombinuar me një shembull të cilin ju mund të mendoni edhe gjatë ecjes së një nxënësi nga shtëpia deri në shkollë.
ku ai do të kryej punë, për shkak se është zhvendos apo ka lëviz nga shtëpia e ti deri në shkollë. Dhe gjatë lëvizjes ai ka përdorë forcën e muskujve për të ecur.